prokurorit. Pra, në qovë se të gjitha ligjet e drejtës penale, evropiane dhe jo vetëm, thonë se marveshët të cilat nuk e kalojnë ratifikimin e kuvendit, e të cilat sillen të humbja e sovranitetit në teritor apo pjesë të tij, në këtë rast jemi në pjesë, janë vepër penale e tradhtisë së lartë. Kështu thonë ligjet penale. Po mirë, kjo mund të jetë një paragjykim. Jo, se paragjykim, kjo është normë, ka folur ka interpretuar normën. Po domethënë, mundësia për të arritur atë mund të jetë paragjykim. Pse? Se ju po thoni kështu, Besnik Beslimit sipas teorive të qeveria thotë diçka ndryshe. Ke drejt. Sipas Besnik Beslimit është paragjykim, sepse ai tha, ne nuk mund ta zbatojmë një statut që s'ka autorësi. Pra, Kenjell apo Rajti pak më shqip, siç ka bërë edhe shumë herë në takimet e tij, pastaj e kanë demantu partnerët me të cilët ka biseduar, sepse drafti i statutit që ka sot qeveria dhe kemi gjithë ne, e që është pranuar në tetor, siç ja tha edhe Llaçaku sot, e ka autorësin EU, European Union, Bashkimi Evropian. Ka autorësi. Bill Lajçak tha i kemi pas 13 verzione, kemi nxerë më të mirin. Dhe kur e refuzonin atëra atë të asaj Vujçiqës, që nuk e sullin Prishtinë, në gjykatën kushtetuese të Kosovës, si pas marveshës 5 majtës, por e qoj në Bruxelles, si pas marveshës Ohrit, u privua Kosova nga drejta interpretimit të detyrimeve nga plani Franco-Gjerman, por rezulton se ky draft, atëri kemi thonë, kujdes, se drafti i parë që ka bërë grupi shkruës i Kosovës, i caktuar nga qeveria e Kosovës, edhe pse ishte në krye Vujçiq, e cilën Zoti Kurti ka mujtë me ndryshu, me ndru, sa jo po deputet e kumendë sërbis me automatizm ka mujtë me hek për ekipit, ose me transformu komplet ekipin, por jo, me dy gusht kërësulli ajo në Bruxelles, tha jo, tha e shpërndaj grupin dhe nuk e pranoj draftin. Grupi u shpërndaj sepse ishme mision dhe ishte bën draftin. Drafti është aty dhe është një ndër, apo baza themelora, rrëfti është bo brainstormingu i nëzjeres e një drafti final. Po tash, teksa, ju e parasysni ka shtë rëzik shumë draftin ose këtë marveshje që është arritur edhe në Bruxelles edhe në Nohër. Po si për të kështë pesh, kemi po konfuzitet me ndimin, qëndrimin. Absolutisht, asë njëherë. Jo, po. Partia Demokratike është të qarë. Për nësë është ka qenë rëzikë shumë, asë një marveshje. Do të me dojnë me kundështu. Ta recitoj se kemë su përmenç, ta shqinë mësu dhe në amim su përmenç, deklarata që i për të diri, që për veve që i bëjtë. Partia Demokratike e Kosovës ka qenë e prejër dhe mbetet e tilë. Asë një marveshje që vjen ndesh me interesat e shtetit dhe kushtetutën, nuk mund të zbatohet përfshirë statutin. Të dyja marveshjet Albin Kurti janë ndesh me kushtetutën, ndesh me parimin e unitaritetit të shtetit dhe cenojnë sovranitetin politik në shtetë. Besa dhe integritetin teritorial, se arbitrajë këte kërkon. Pra kemi të bëjmë me një entitet paralel, jo subordinativ, nuk i në nështërojët gjukatës kushtetuese të Kosovës, por konfliktin mes asociacionit dhe një ministrija apo qeverisë Kosovës e zgjidhë arbitrajë. Përfaqësimi është i barabartë. Si kjo shteti i Kosovës, si aja asociacioni që përdojnë me konsideru, jo, që ka përdojnë për shteti trete, jo, Tirale, jo, ku ta dihën, në prallajnë ato. Po pavarësisht soj, nuk është që po pritët me uzbatu këto marveshë, ose me arrit pa i dërësat bërëzat. Bravo, mi është e ngritë këto. Ka një, keni po një diskurs që përmëndohen me kriju një narrativ publik, se gjoja nuk për izbatojmë. Ja, janë, për na nuk për izbatojmë. Janë, janë pranu, dhe në mos ti, unë, ne, sraj tjetëri, kena mu përbalë në zbatimin e tyne. Pra, nuk ka qare pa izbatu, sepse ka pranu. Këthe nuk të marveshë për demarkimin me malin e zi? Urdoni, a mujtën me ndryshuma. Po, veç ka din dalim. Jo, kur i pik dalim, zdo? Jo, ka në nëshkrim. Ku, atje? Su s'ka në nëshkrim, apo? Jo, s'ka në nëshkrim. Ku s'ka në nëshkrim? Në marveshët. Në të gjitha marveshët ka në nëshkrim. Jo, s'ka në nëshkrim. E të kurtit e të vëqicit, s'ka. Dëgjë, dëgjë. Marveshët me Sërbin, marveshët me Sërbin, kurti ende nuk ka asni në nëshkrim. Lerë të këtë prallë e Albin Kurti. Këto narracion që e ka ngritë Albin Kurti. Jo, në nëshkrim. Ka pranim të marveshëve. Po, bre, po, pranim ka, po, jo në nëshkrim. Në këtë rast, po, shefe, me aneksin e orit, ky ka pranur se interpretimin e bën Bashkimi Evropian e ka privu Kosovën. Dhe referimi rezolutës 12.4.4 e përjashton nga sistemi kushtetues rendi juridik i Kosovës statutin për asociacionin. Pra ndaj nuk i nevojitet në nëshkrimi Albin Kurtit, sepse para se të bëhet plani Franco-Gjerman, ka pas një marveshe që kjo e ka pranu, që Sërbis të heken nga artikulli 35 i kushtet për integrim BE-së, Sërbia është kandidat për 2012-ës.
Po. Nga artikulli 35 ju kanë hek dy kushte prej trijave që kanë qenë. Një e ka qenë joja Kosovës, ndryshimi i kushtetuc, premier Kosovës, dhe normalizimi i raporteve. Serbisë ju kanë hek për 10 vite ato dy kushte. E ka vetëm normalizimin e raportin. Raporteve. Prandaj kjo dalja tani se jo duhet tani jo më de facto, por de jure, pavarësinë e Kosovës, për me mujtë mi zbatu këtu marveshje, është ndesh me qëfar ka pranuar kjo në shkurtin 23. Pra, kjo, kriç ka përbohat, suma sumarëm, është thjesht për efekt elektoral që jemi në sezon zgjedhor. Jenë kanë vetë edhe pak muj, logajt përshimin e përshimet e vitit 3, kështë lindet, i ku nejmi në zgjedhje. Pra ndaj edhe është kjo diskurs që për ndjekin sot, a i thëtë s'ka të rësi, kjo thëtë se pranojmë me zbatimin e marveshjeve pana njoft, tashti de jure, tashti. Ajo de facto ra nuj, sepse gjendja de facto është gjendja që qëndron deri sa dikush që ka fuqimin ndryshu në këndryshën. Pra, me bo me heq Ameriken e Albin Kurtit, apo Ameriken të eme piktuit, për 24 orë ndryshën gjendja faktike. Gjendja de facto Albin Kurtit. Kurse gjendja de jure vendoset me baza ligjore. E tani ka ra në menë zotit Kurti, sepse tash është përshota elektorale natë. Dhe duhet me ngritë këtë diskurs. Po kupton. Kjo është ajo çfarë po Kurti nuk ka shku me vetë dëshirë në Bruksel, pra sot që me përdor këto si çështje temi elektorale ose jo. Ka shku për shkak se është përgjigjë një ftese të emisarëve, ndërmjetësuesve. Po, ndërmjetësuesve. Skenaristëve.